Dokumentacion. Shumë funny be. S'më do mu? Pse? Veç. Duhet me di gjuhën mas pari. Seriozisht? Po, Për i mena? po gjuhën me dit, me E, li... ato që i vinë Kosovë që se din gjuhën shqipe, shqipihanjen nuk e din. Nuk e din ata, po duhet me marrë përkthyesin. Apo? Po, për me di diçka. Jeni? Edin Miftari. Edin Miftari. Me çka mirësh Edin? Unë jam mësojnë me dresen. Me drese. Po. Okej. Çfarë duhet me pas një i huj kur të vjen në Kosovë? Vallaj, s'po di. Çka duhet me senin e parë kryesor, element kryesor, duhet me pas qatë sen. Fani po s'di çka me thonë. A do më tregu çka? Dokumentacion. Shumë funny be. S'më do mu? Pse? Veç. Pa dokumentacion s'më është më thu. Trujt Zoti. Amin edhe ju. Çka do të me pas një i huje kur të vjen në Kosovë? Çka duhet me pos? Po. Çka duhet me pos? Po çka do të me... Çka duhet me pos? Po, ose ti ku shkojsh dikon jashtë, çka do të me pas ti për me shku? Duhet me di gjuhën mas pari. Seriozisht? Po, Për i mena? po gjuhën me dit, me E, li... ato që i vinë Kosovë që se din gjuhën shqipe, shqipihanjen nuk e din. Nuk e din ata, po duhet me marrë përkthyesin. Apo? Po, për me di diçka. Atë kallëzoj që shumë pyetja. Një njerë, një huj para se me anë në Kosovë do të me pas dokumentacion. Po, a, pas, pasaport. Pasaportën bre, Po, vajtë po, pa. Ta zemrën, Djali miri je. trujt Zoti. Se vë të edhe në Facebook, të Për i men, ta zemrën, trujt Kqyre, Zoti. Faleminderit shumë. Se je shumë i miri je. Faleminderit shumë, ta zemrën, trujt Zoti.